Unë jam Blerina Kllokuqi Rukova, dizajner e modës. Me qenë grugur nuk është heq e vështirë, se është një veti, nështë me thëmë vërtit që lindë me ta. Me kalimin e kohës dhe të thëtë jetat sfidën që atë mënyrë që ja bohësh gugë ta mëngur, ja e te kalën këtë veti që e ke lindë. Unë e kom pas fatin që thjesht një mbo dësha dhe ma e forë se sa që o dashtë, në aspektin profesional. Problemi ma i madhë i honi është që na nuk uzojnë na mu anku, se nëse na ankohëm edhe na përgjigja është në tavërin, që e kom ditë që nuk ja del, ose e kom ditë që nuk mundësh, na mujna, dhe na ja daljëm, në çfarë do matematike, në çdo paragjykim, na jena të fortë, sigure. Që edhe lumit, vetëm, me rrejë dhe në lumit, veç forma në ndryshon, pa e që ndrën që aty.